Dua një koment edhe nga ana jote për dosjen. Dosjen zotit Berisha, po diskutonim pak më herët para se të vinë dhe ju, do ndalemi gjithsesi edhe te aktiviteti i forcës tuaj politike, por dua një koment në lidhje me ato pretendime që kanë ngritur organi i akuzës. Shiko, ne 500 faqe. Strategjia e Berishës është gjyqin politik ta bëjnë gjykat dhe gjyqin juridik ta bëjnë media. Sa rritë a kuptojnë, ndoshta do i dali mirë, po mua nuk më bën sens. Do të thënë, nuk më bën sens si ne diskutojmë këtu argumentet ligjore, dhe ndërkohë kur shkojnë gjykat, diskutojnë argumente politike. Nga pipamja politike, pra pa hyrë në gjyqin penal, pa dyshim unë jam jurist, po thash nuk është ky gjyqi që penal që duhet i bëhet, është gjyqi politik. Sali Berisha ka shumë më tepër kusure dhe zullume se sa ky rast. Dhe unë besoj, po edhe shpresoj, që spaku do t'ja rendisi të gjitha zullumet që Sali Berisha ka bërë në 34 vite. Dhe kryesisht ku ka qenë në kryet pushtetit, sepse ka qenë një moment jashtëzakonisht rëndësishëm për historinë e Shqipërisë. Pra navigoi tranzicionin nga regjimi i kaluar tek ajo që ne prisim të ishte demokraci, po e kemi parë se si shkoi dhe ku jemi sot. Për çështjen specifike, më pëlqen shumë si arsyetim, sepse Spaku ka hyrë në themel të frymës së të drejtës. Pra, kush është koncepti i korrupsionit? Edhe unë kam punuar me Transparency International për disa vite. Korrupsion do thotë përdorimi i pushtetit publik për përfitim privat. Pra, ty të jepet një, besohet një pushtet publik. Qytetarët zihen të bëhesh kryeministër. Të mbajnë me para, me privilegje, me të shumë favore, që ti të zhvillosh Shqipërinë. Dhe ti e përdor këtë pushtet, influencën që ti ke, që nuk të vjen se je njëri special, të vjen sepse je në krye të qeverisë, apo je në krye të partisë, apo krye të majorancës, di ti përdor të gjithë shtetin për të pasuruar gocën, për të pasuruar çunin, për të pasuruar gruan. Kjo është përkufizimi më i qartë i korrupsionit. Pra Spaku nuk ka hyrë vetëm në shkelin e ligjit, ka hyrë në përdorimin e pushtetit për të bërë ligje. Pra i ka thënë Sali Berisha që ti zotëri të shdhënë mundësia që të influencosh legislatorin shqiptar dhe nuk e ke bërë këtë që të përfitoj shoqëria, nuk e ke bërë asë që të përfitoj në pronarët, e ke bërë që të përfitoj një rreth i ngushtë familjar me ty. Por ne tjerë që nuk e kemi babajn apo vjerrin kryeministër, si t'ja bëjmë? So unë vi nga, unë jam Tiranës autoktonas. Tokat e familjes time janë marë. Unë morën nga qeveria e bashkëpunim me Sali Berishën, ligji 7501. Në the dyshi i famshëm, në the treshi. Sali Berisha ishte bashkishin, pastaj e ndryshoj tre herë Sali Berisha atë ligj, dhe ato toka nëse kemi pa kur, asë shpin ku ka jetu gjyshi, ku kanë jetu para arsit e mi, unë nuk e kam parë më kur, dhe më thënë se iku, përfshia, iku, e humëm në atë pra. Dhe u, tani, del Sali Berisha nga Vicidoli, pronarë në Tiranë, i gjenë, fije, tu, aty, lëviz, më kupton pushtetin publik që ka, për të pasuru. Dhe më pëlqen dhe si model për të aplikuar për gjithë kryeministët e tjerë.